10 ditë pushime i thash me 500 pound çuna i kena. Po. Me 500 pound po, po ku vajtët, si vajtët? Po fono, fono. Po fono gjyshe ja. I dërgoj djali këti 500 panda. Po i prishëm, i kena prishëm, i kena ruja jo. Edhe vajtëm të ustavë njonin e. I tërhoqëm. Se ke përgjim? Edhe përgjim 10 ditë pushime. Ah, mire që në rëti. Ku vajtët, ku vendosë të tignit? Ne të shihun nisë mirë më durrës si fillim, të thame që këna afer të shofi mirë atje. Edhe nuk është shumë shtrejnë, se sa njëmë. Pa, nuk nisë në këte e asë aty për për njëmë. Pa, se kishin një gjune që aty më durrës ka pjepa, thashin me atë rrasë më gjemë dhe pili. Gjemë dhe që kia, ne. Do të aty s'kishte kokër robje. Pili jo, robjo a jo. Ure, ishte këshu e, si kur kishte vra kolera aty. Ne e thamë, thamë, këj më së shabë Covid-i, thamë, prapë, thamë, ka mil karantin. Ska mundësi. Ure, nuk ishte kokër e robi aty, nuk gjeshe i burrës e i plak, me u bë katër veta, me lujtë dominohet i robë që një modi. Po s'pytu me njerin aty, o ba? Po pytën e, pytën njën aty, e 2-3 cunë të rinjë. Ha, që e, thamë, këshu këshu, i thamë, ure, ku o plashe këtu e la, thamë, ja ku e kese, ure, ku ka njerës. Po. Ku më poshtë, re, më ka fajke. Se ku kënjo, tha, i vetë më shtu në djelë, dhe shabin e autobus në i gjo, këtë ironë, këtë freshit, dhe. Fa, këtët patrashit, dhe, vinë, bëjnë foto këtu, filmojnë, dhe hikët. Po, rapë një në motër. Bëjnë do gjirime, dje. Po, i shonë nga 4-5 autobus e këta, vinë i dronë ka si, përsa për filmua, thonë, turizmi motër, ti rapë një në motër. Nuk ka njën Ukrajina se rusë pa ardhur. Pa. Se këta qojnë autobuzat e, i vende një dronë për zipër pa ty s'ka si turist. Po nga vajtët, o gjatë, nga vajtët pastaj, se jemi në emision. Do shkoni i shik matut jetën e ta. Ete, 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 ez, neve, do t'i arritëm një ugnë ati. Arritëm zërmi. O, vajtë zërmi. Ure, rap nga rruga e re që është bërë. Ati është e bukur dret me thonë. E pa tunelin, u futët e tuneli. Ja, si rama nëjës, i ram këtë nga nërë që ishe me punime, thënë ato. Me punime, ishin të uvudo dritën e për tunel, dhe trotuar, dhe tuba. Se e ke përrasin që ti këtu e shtrojnë rrugën, mas i jave që këpram e qajnë me fut gjas me tube kolimi internet në gjona. Sa të ndër e ti? Po që kërët komunist, se për ty e kam do! Për ty e kam do! Mërzini ku përfunduat pastaj, ha? Mëritëm atje, neve, shes lune dhe tje, oho, për shqie. Ishin të bukra shumë tje. Me dyshek, me dyshek, si dyshek dopja nga këto, që janë to, memory. Me perde, që janë to. Ajtu e shunë, i thosh, unë ati kamarjeri, ati që përnë dhe shes lune, këti unë që e kaj. Në boj shazlon të lutem shumë. Në boj shazlon, si më në ishaqin. Po ju ju duen dy e që që thë, i se jeni tre veta. A, dy qandra. Dy qifte dhe më thë. Po dy e në boj dhe shkat, ka tërgu shumë i lekër ti. Po, që kokër. Sa lek bojni, të rinë e shi dhe portofolin unë. Po. I shi në ero një thë, ja të ju këpët kë. Qërë, qërë. Ure kapës e rajë. Qërë ka morë, qërë, se një këna të. Ifto shanodhin plash, nuk pa pagujet. Samir, di gjo ka shifra da i vaj. Ujeri, thoshe ti shuritun, ujeri, ujeri. Po, të ratë firë. Ujeri, që gjatë, uj bat 8.000 lek, dhe aty më këpët këtë pas e këtë. Ura, shumë, së dike ujti. Se i thashti në erë njës, kësha lën ujtë në ngritës, mram. I natë për para, dhe është ata morë. Po nuk lejojnë me këshu qashuën e dojtë. Termus me vete. Lejojnë e komunistë. Se për bajtë shtetet e ka po plashin për ty e ka po për mu. Ore, që ndodhi pasaj lëmë susinja? Foli, foli. Vajtë në spital, që ndodhi? Po që në spitalje, vajtë aty i tërhoqa këshu keqe keqte deti u hodhe i shikujt kripun, papapap me shpulla këshu i përmena. U përmendim. Vajtë i ora drekë si thashtë të të shikin a varë direktu të të ja u japi drekër ti. Mjeni qik vetën, se që të foli ti. U fut me tyke restoranti i thashtë nga bore dopja pilafe. Dopja pilafe? Nuk kena thaj, nuk kena pilafe thaj kemi risotto. Qo kjo? O rista i po ka këshu perime në i fut ditin e një. E në kruda. A praj, se pilafe kome fruta. Kjo se kjo ma periske, kjo e mori teke, kjo i tha, i pilaf me long du në t'i rëp një muatër të t'i hulli qik fasulli e një qik long t'as që bapje. Ka një uk shumë apo nëjse, ha, vazhdo, pasaj? Qa sopra i tha me fruta dete, sa t'na fost të ne, gjas me që t'bi pilafin, i nëj tas me fruta t'u një hanë dete. Me fruta, mujt dete dhe që ushim fruta dete. Gjas me ku t'ja fost e, ku këna pas bonem, nër shtri e te. Ore, jo më s'ka lidi, nuk janë ato fruta dete, pa, vazhdo. Po mire, ju bëft mirë, 380 pound,
vetëm pilafrin atë. Urdha? Aty u futa vetëm kërtof. Logaritmin e kokrë erdhi. U që di që Lek Bëndi i ko që urisi ishte bo pilot jeti. Të fiket apo në i pare i fashe? Nuk e di, unë po ike me i boshe me lule vetëm kur takoj plaku në ti. Rra me të pas t'i shkërdi. Po e që a bo mërë hajvan, tha se ti do vdesër budat mërë. Ku shko mërë, ku shko mërë, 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 mërë